Nga SPAK-u ka detyrimin që të paraqitet 2 herë në muaj. Sali Berisha la të kuptohej se mori dieni për fletëthirrjen për të dëshmuar për 21 janarin të premten. Në 14 nëntor, prokuroria e posaçme njoftoi zyrtarisht se Berisha kishte refuzuar të firmoste 2 urdhërthirrjet, atë të datës 3 nëntor e atë të datës 7 nëntor, për të marrë në pyetje nga prokurori që po heton ngjarjen. Mirëpo këtë të hënë, Berisha mohoi që SPAK t'i kishte dërguar fletëthirrje, përndryshe ai do të ishte përgjigjur e do të kishte dhënë deklarime. Në mënyrë absolute, nga data 3, deri sot, asnjë person nuk më ka ardhur të më thotë orë dhe datë, të më dorëzoj një letër, dhe asnjë person nuk rezulton të ketë marrë përsipër një gjë të tillë. Po në postën tuaj elektronike, zoti Berisha? Unë kam 2 poste elektronike. Njërin e kam timen, tjetra është e parlamentit, të cilin unë nuk e përdor. Unë kam një numër telefoni që e njeh gjithë bota. Nuk më kanë thirrur asnjëherë sepse kanë patur frikë nga dëshmitë e mia. Mirëpo pak orë më pas SPAK pranoi zyrtarisht se Berisha e firmosi fletëthirrjen, por pa dhënë më shumë detaje. Sot, më datë 17/11/2025, gjatë zbatimit të masës detyrim paraqitje në prokurorinë e posaçme, zoti Sali Berisha është njohur dhe ka nënshkruar urdhërthirrjen lidhur me procedimin penal numër 138 të vitit 2024, çështja e 21 janarit, përmes së cilës i kërkohet të paraqitet në prokurorinë e posaçme në datën dhe orën e caktuar. Që në 15 korrik të vitit të shkuar, kur SPAK-u detyrua nga gjykata e lartë të rihap dosjen e 21 janarit, 8 persona janë thirrur në prokurorinë e posaçme për të dëshmuar, e shumë të tjerë pritet të paraqiten. Ndër zyrtarët më të lartë që kanë dëshmuar në SPAK janë ish-ministrat e brendshëm Lulzim Basha dhe Sajmir Tahiri, të ndjekur nga ish-ligjvënësit socialist Xhemal Qefalia, Armando Prenga e Arben Çuko. Vendimi i gjykatës së lartë u paraprin nga një tjetër vendimarrje, ajo e gjykatës së të drejtave të njerëzit në Strasburg, ku çështja Nika kundër Shqipërisë u fitua. Strasburgu i dha të drejtë familjarëve të Alex Nikës, duke i konsideruar vrasjet krim shtetëror. Ka qenë pikërisht vendimi unifikues i gjykatës europiane, që detyroi edhe gjykatën e lartë të jepte dritën jeshile çeljes së hetimeve të dosjes 21 janari, e përrjedhoi, vuri edhe SPAK-un në lëvizje. Procedimi penal është regjistruar për 3 akuza të rënda: vrasje në rrethana të tjera cilësuese, shpërdorim detyre dhe kryerja e veprimeve që pengojnë zbulimin e së vërtetës.